Kena me bo ma të mirën. Bërë. Hajde, po hajde. Nëse ma nimoni veç pak. Ma të mirën këtu, ha? Okej. Kena me bo ma të mirën. E para për njënën e shpejt e dyta për dytën. Heke duart. Shumë sigur? Ai sigur ti. Të ndroj, të ndroj pozitën. Në rregull është. Ai sigur? Po neve. Okej. Ket ok është. Çka gjën nëse do në armë u. Spill the tea. Ma e rona kjo. Ed, hajde. Çik ne na po duhet. Është më intens duket. Ha? A dhe ngjyrën që merret krejt. Me V, jo me X. Kime ditë. Gjellë. A duhet me përvu në e kushën? S'tash të tregojna që shka bjen. Vesh më si prek në neutralizuar, vesh të po. Kjo tash duhet të stabilizuar e gjendja sot. A sa është fiks 200 ml çto kështu në? Po. Në rregull është, po. Je pra më se... Të merr pak vetëm tani na ju tregojna qysh me shku na pjesën e degustacionit. A dhe sa me sh... Bro! Nuk e di në zonë të keq, nuk e di në zonë. Vaj madh, vallaj një kontrollit. Po, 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 kontroll. Vaj madh, inshallah kemi kap çta ka bërë. Nos, po Vesh më afro të kot. Bashku farë dallimi këtë së në Freestyle. You have no idea çfarë bën të them. Kemi dy mostra, si siç e shihni në tavolinë. Po. Mishi ndryshe. Te mishi e kemi pyetjen pjekja. Sa ka se vlerësoni për shembull këtu një X, do të thotë. Pjekja te mishi është e qeltë, është më light. Okej. Është pjekja e qeltë. Sa më këtu është më e mbyllt. Te aroma, prap me intensitet, do të thonë nga më e vogla te më e madhja. Nëse plotësoni këtë, unë do ta kuptoj që nuk keni ndi shumë aromë, nuk keni ndjej shumë aromë kur e keni nuhat. Te trupi, kur e keni konsumu, se unë ta pastaj ju tregoj se si me konsumu, a ju ka mbush gojën, do me thënë, a keni ndje shumë kafe, apo është ka kaluar Ma e lehtë u lehtë, kon shija, më e po. lehtë. Aciditeti, a është më acidike, apo është më e fort, më kafein, a ju vjen më është aciditet? Si, Shija acidik. Limonit, për shembull. Po, si Shija. kiselin, si me qasi të Po, vajtë. është e mirë, kuptimin e mirë se. Është zavo. Ëmbëlsia, a ju vjen më e balancuar, apo më e fort, më e iftë? Okej. Edhe pas shija se a ju ka lënë një shije të mirë, apo s'e Aftertaste, keni, po. apo s'ju ka pëlqyer? E trupi, çka ke trupi? Trupi është sa e ke A ndjerë ka shpinë kafe në botëruar? gojë, apo ka kaluar lehtë, a ka qenë e fortë si kafe? E pas, e pas. Po, ama, më e rëndësishmja është kjo pyetja në fund. Tani, mostra një, keni me rrethu për shembull me bë një X këtu, nëse është arabika mostra një, të marr shembull. Edhe mostra 2, a është arabika e robusta. Po unë tash prej tashit po ju tregoj që njëra është kështu, njëra nuk janë dy të njëjta. Ah, okej. Keni Po. Edhe pastaj këtu ma shkruani emrin. Edhe në fund do t'i marrun këtu. Edhe me nuhat edhe me degustim. Atëherë, fillimisht pritni, fillimisht gjatë degustimit, kjo është Edhe ne rishkoj. Largohet krema. Kremën duhet ta largojmë. Kena me shty kremën. Shtyhet krema. Edhe merr, kështu çka po nim të A po ja u hek kremën ti ato? Po. Okej. A do një se? Ama Fillimisht aroma ndjehet me krem në këtë mënyrë, nëse doni me marr me afru. Mundesh me ndje aromet me nuhat. O, ruj po përvlohi. Ose ndoshta edhe tash ka fillu mu ftoh, edhe nuk Pjekje. se mos ta afroj dorën. Tani i ke me numra, ti e merr opinionin që e ke dhe e shënon këtu për mostrën 1 dhe për mostrën 2. Okej? Nishi është kjo. E kështu, a, kena opina? Ja, mësuse s'e kuptoj. Do të ndihmoj tash. Okej. Ku mund të bllokume i kom, bro? Si kom dy vjetë me Nëse nuk ndjen aromë në rregull, është mos e mbush ato, vetëm në fund të E kjo është dy e due këtu, a? për këtë. Mostra ne, Te a, pjekja, apo do të pjekje e mbyllt apo e qeltë? Qa ke më kja, ke mbyll ta Kjo më e qenë. qeltë. Cila numër është? Po, për të marrë se mu u kurthura. Dyshe, plotëson këtu. Okej. Unë e si din gjyra. Se po, në po, të po, se po. Po, Shnet. E ka ngjesh me ta. Trupit ishte ajo bluarja? Bluarja, kur e konsumon tash, a po të jep shumë. Mos ta një pjekja. Apo mund ta heq. Se këqyra heq. E trupit që e beke? A do heqësh ato si shku? Mos ta një. Kjo normalisht largohet me dy lugë. Kush pjekja? Cila është pjekja? Te trupja? Pjekja. Vetëm ju merreni Pjesën e zezë. Pjekja cila ke? Pjekja ke para se m'ja vendos ujë në dash me këshyr pjekja. Jo, kështu të dhe në filxhan, e shikon kremin, cila më e mbyll, E cila në cilin do të do prej trupi i bje pjekja, po? Jo, provo kështu. Ma vojë, shoka Kujdes, mos po Ama moj një në gujë, kështu edhe në deri se tani. Mama. Kështu vina që je. Edhe shto du me e ka? Po, ata largojnë apo? Qysh dush? Trupi, çfarë kuptimi e ka më fal? Trupi. Është Trupi pjekja? është Në çfarë formë është trupi? Sa të plot, a jep shijen kafeja, kur e konsumon. Si jam vetëm unë, pra. Au hek bac, Spanja, po le au hek baca më Trupi susa? për çka ke trupi? Kur i kërki, a të do të njëna, në pamje më e qelë tjetra më e mbyll. Tash të mos të Teti, Çka ke trupi baby? Sot po tha Okej, tash nishi më e mbyll, nishi tu ka duk më e mbyll, po shkam këtu, nishi më e qelë, këtu, nëse është shumë Tani pa shija, po se kjo do të Pret thotë shije. Pret ma, e ka do, po ti mo, o brut, mos e ti të parën, e këta dytën njerë, mos e krejt, atëherë, me këtë del del, mos, mos, Ka të me thonë trupi, pasë. Pas shija, kur e konsumon, për shembull, a thush ta pi doj se më kalon shijet keq apo të kalon shijet mirë? Më fal mësuese edhe herë trupi për çka ke bre? Trupi. Kjo është dyshje, Raka. Gjendja që ta lën kafja në gojë pas konsumimit, a është e plot, a është shumë light, e lehtë që kalon. Ku është ajo, idhtia, idhtia të cila është, Jo, aciditeti është ajo. e që kjo është edhe, e në fundit është edhe ta. Jo, po, po. E fundit është edhe ta. Qa Jo, do ta falem, e kundërta, s'ka problem, Po, vetëm hajde, edhe shija. Light, hajde. Ajo është më e lartë, është më acidike. A, okej, në rregull, në rregull, në rregull. No, me veta ti ti ti. Jo, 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 jo. Trupi është shija që ta lën kapja. A ta mush gojën, as ta mush. S'do me ta po, a e ki vendosur në fund cila është? Po. Zero. Le ma e Zero, fare. Ëmbëlsia, Ëmbëlsia, të nishi, Ma herët më katru. të ëmbëlsia kërkaj. Këto të rëmbëllaksume të janë vërteta, këto i fshiva. Okej, shija. trumbullaksume janë vërtet, a ndreku. Këto i rëmbëllaksoj të tjera. do thotë që- Harrova një Vetëm pjesë. mos harroni emrin në fund. Nëse është e idhë, po Tash, a po mundeni, a mund ju ndihmu, a po mundeni me i dallu shijet mes njëra tjetrës, qa po ju jap njëra, qa tjetra? Po, dyja pelim. Kur pe i pen dyja, si po po ma përshkru, mundeni edhe me fjalë me ma përshkru, ju ndihmoj me vendos një letër. Cila na pëlqen më shumë? Jo, qa, me ma përshkru, për shembull, kjo po më vjen më e butë, kjo më e fortë, kjo më acidike, kjo më... Dyshi është më e butë. Cila është më e butë? Dyshe. Dyshi është më e butë. Për dy, për, okej. Juve? Po, të mu dyshe. Brut, e ke dorën veç pak, e ke dorën veç pak. Pas shija valla ma të butë. A, ma Jo, jo, ajo atje. Ajo granda Maze, E paketa. Po di, unë as fjalës, Harroj trupi që ka. Nishi u punë. Okej, te aroma, te Aroma, nishin e Jo, kemi konteksti. Ndje ma shumë, e dyshin? e të dyshi A është më ato, është më... jo kontinuiteti. Me huma, po. Jo me Me hund, po me hund. Okej. Ti trupi veç a... Ma pak, apo? E, Trupi, që ke shija shija u që ta... shija e nishi u punë ma ëmbël. Po s'go shija, vëdim. E, Okej. Që shtu përshkru ma unë më aha, me okej, e shija e dyshit u punë shumë e A mu edhe në gojë? Mu edhe mu në gojë. Do të më ngoj. Qysh më tha falem për dyshën? E dyshi u punë shumë e lehtë, shumë e rëndë. E, që ke bërë. Mua më mbyte. Dyshën do të thonë ëmbëlsi, Pas një unë. Konteksti. ëmbëlsi do të thotë Edhe kontinuiteti ke pak më ndryshe. është më e balancume. Dyshi, pra. Okej. Jo s'te ko dyshi, nishi, pra. Në qoftë se nuk i kuptoni mirë këto pyetje, vetëm që ta në fund, mundeni me plotësu në bazë që atyre që unë ju thash. Arabika është më acidike, ndërkaq robusta është më e fortë, më e ethtë. Ka më shumë kafeinë. Nëse tash e keni një farë, e keni kriju një mendim ndoshta apo jo. Pa, arabika është ma e idhë. Urna? Pagare. Jo, robusta është më e errët. Robusta është më e errët, Arabika është më. A e keni mendim, a mund me të Po, e kam. Okej, të përshkruam aty unë edhe pak. Okej, mendohu, hiç. Okej. Arabika e pat 70% Të konsumit. Po, që i bjen është Cila ke ma pak e ju? Ma pak e idh është arabika. A ma pak? Ma pak e idh? A e kemi një përfundu, e kemi rrethu? Oh, I don't understand. Kam bërë shumë e pika atje po. S'ka problem, unë e... E kuptohet pëse. Po kjo apo të pastaj? Pastaj, pastaj me atë, me e të mire. A mu mu me shkruat, Gjona, s'kena më nevojë, a? Jo, jo, nuk është, kjo është vetëm koment nëse ju keni diçka. U ktheva një vit mas. E kështu.